Sot do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë direkt nga kontinenti I Azis, konkretisht nga Tokyo-Japonisë, ku do të bisedoj me të dërguarin apo me të ngarkuarin me punë në ambasadën e Kosovës në Tokyo, Arber Mehmeti. I ndërum, faleminderit shumë për kohën e juve. Fillimisht, edhe pse do të tentojmë të flasim më shumë për efektet e medaljeve të arta mes raporteve Kosovë-Japoni, por fillimisht dua të ndalem tek zgjedhja e kryeministrit të ri që ndodhi të hënën, meqense ju ishit prezant. Kush është kryeministri I ri dhe cilat mund të jenë ndikimet e tij në raportet Kosovë-Japoni? Përshëndetje, Enis, mirëmëngjesi. Faleminderit për ftesën edhe për këtë lidhje drejt për drejtë. Ju përshëndes juve dhe shikuesit tuaj. Është e vërtetë ashtu siç e thatë ju, para dy ditësh parlamenti japonez ka zgjedhur kryeministrin e ri. Është zoti Kishida, Fumio Kishida, vjen nga partia e njëjtë e cila qeverisë vendin. Në raport me Kosovën edhe me Ballkanin nuk do të besojmë se do të kemi ndonjë ndryshim të madh, presim që të ketë një vazhdim në çasjen e iniciativës për Ballkanin perëndimor që përfshihet edhe Kosovën të, që është iniciativë e ish kryeministrit japonez Abe, po përderisa vinë nga e njëjta linje edhe kryeministri I tanishëm nuk besoj se do të ketë edhe nuk presim ndonjë ndryshim të madh vizavi Kosovës dhe rajonit. A keni pasur ndonjë kontakt me të zgjedhurit e ri, meqense me Japoninë Kosova ka një bashkëpunim të gjatë edhe ka shoqata të miqësisë japoneze e kosovare? A keni pasur ndonjë kontakt dhe a pritet ndonjë takim apo investim I ri mes Kosovës dhe Japonisë apo Japonia në Kosovë? Kontaktet janë të vazhdueshme dhe të rregullta. Ashtu sikur se e thatë, ne kemi edhe grupin e miqësisë parlamentare që është në parlamentin e Japonisë dhe në krye të këtij grupi është deputeti Ryoshi Onoja, me të cilën para një kohë të shkurt kam pasur takime dhe një aktivitet më I afërt, ndoshta që do mund ta presim në forma zyrtare është hapja zyrtare e ambasadës së Japonisë në Kosovë, edhe pse kemi ambasadën tashmë që nga janari I vitit 2020 në Prishtinë, por hapja në ceremonia zyrtare nuk ka mundur të ndodhë për shkak të Covidit, edhe në momentin që masat do të lehtësohen edhe këtu edhe në Kosovë, presim që të kemi disa vizita të niveleve më të larta të institucioneve japoneze në Kosovë, edhe që të bëhet edhe përurimi zyrtarje I ambasadës japoneze në Prishtinë. Ndërsa bashkëpunimi po të gjonë? Po, qëfar lloj bashkëpunimi mund të ketë ma konkretisht në aspektet ekonomike, apo investimeve, apo ndihmave, me qenë se Japonia kryesisht të në tënë që të ndihmoj Kosovë në rafshin e mjedisit ambientit? Japonia është, ashtu si e tha të di, Japonia është ndër top 3 donatorët më të mëdhenj në Kosovë, që prej pas luftës, që prej ndërtimit të shtëpive me njëherë në divërën e partë të pas luftës, në 99-ën, që qeveria japoneza në të kohë kështë ndërduar në 10.000 shtëpi për familjet të cila ju kështë ndjekur banimet, dhe ndima ka vazhdojnë edhe në ditët e sëtme. Ka projekte që janë në vazhdime sipër, ka projekte që disa komunat të Kosovës janë pajisur dhe do të pajisen edhe në të ardhmen me kamion për mbledhjen e për grumbullimin dhe mbledhjen e mbeturinave. Japonia është e koncentruar edhe në asistencën dhe në donacionet e saj që jep për menaxhimin dhe ruajtjen e cilësisë së ajrit. Jemi dëshmitarë të vendosjes disa macizve të arit në për Prishtinë dhe jo vetën në Prishtinë. Ndërsa në të ardhmen edhe ne jemi duke përnuar dhe të koncentrojmë edhe në fushën që Kosova të mos jetë vetëm marse ose pranuse e ndimes edhe përkrajes të fond të nacioneve, po për të kalojmë edhe në nivel tjetër të bashkëpunimit ekonomik. Ne kemi diçka në formë pak më të vogël, është fabrika e këpurdrave që është në Mitrovicë me bashkëpunar japonez, edhe ai mund të më tjetë se si një shembull ose ilustrim I mirë se bizneset edhe kompanitë japoneze mund të funksionojnë në tregun e Kosovës. Arber, po shohim që ka një sër aktivitetesh mes Kosovës e Japonisë, por cilat janë efektet në tashti në kuadër të lojrave olimpike, me qenë se Kosova arriti të marrë dy medalje të arta dhe ju keni qenë në mungesë të një ambasadori
zyrtar të Kosovës në Japoni qysh nga gushti I vitit 2020. Ju keni qenë dera e parë e gjitha institucioneve dhe sportistëve në Japoni nga Kosova. A mund të na tregosh pak a shumë cilat janë efektet e medaljeve të arta tash pas lojrave olimpike? E vërtet, ne, në fakt, Olimpiada është shtypër, në vetë, sigur se e dim, ka e para parë që ka qenë në botë zhvillon të në vitin 2020, në patëm shtyrje për vitin 2021, por efektet që ka arritur ekipi olimpike I Kosovës, në respektivisht gjudistët tonë, na e kanë, mund të them lirisht, dhe na e kanë licuar punën në Tokio, sepse Kosovë është një shtand komplet tjetër të njohjes në pram publikut japonez. Unë jam dëshmitar këtu në ambasadi pranimit të dhjetra për mësën, base edhe qindra mesajëve në qoftë, në postën fizike të ambasadës, apo në përmes e-mailave dhe përmes rrjeteve tjera socialit cilët japonesë ose qytetarët tjesht në shkruajnë dhe në urojnë për fitimin e dy medaleve të arta. Pastaj edhe në takimet zyrtare që kemi me institucionet vendore japoneze këtu, gjithmonë para pavarësisht natyrës së takimit, tema e parë do të jetë... A është shtuar interesi për Kosovën nga japonezët? A është shtuar interesi për Kosovën nga japonezët tash pas medaljeve? A është shtuar interesi japonezëve për Kosovën pas medaljeve të arta? Po, të zhë, është shtuar edhe njerëzit po fillojnë pyesin, ku është Kosova, pse është gjudo ka që fort, pse ka që të sukses shumë në gjudo, dhe pas taj ne po jemi më se të lumë tërë që t'japën edhe shpjegime, tash mujnë që vjenë, kemi edhe një ekspozit, cilën ambasada është duke organizuar zbashku me bashkësin lokale këtu, edhe në fakt, tema kësa ekspozite do tjenë të lojrat olimpike me thekë zveçan të gjudo, edhe përgjësisht sporti kosovar, edhe do t'i kemi një ekspozit me nëbi 20 fotografit, të cilë do të shtipen edhe do të jetë e hapër për 2 avit. A është rritur interesi I Japonisë që të investoj edhe në sport, me qenë se ka parë një sukses të jashtëzakonshëm nga Kosova në kuadër të sportit, konkretisht të gjudës? E vërtet është kështë vë thupë, për me qësat Japonia edhe ambasada e tyra atje me në kryet në ngarkore me punë japonezë në Prishtinë, Oga Savara, betëm se janë ndihmus dhe kontribus të klubeve të gjodës dhe të sportistëve të Kosovës. Oga Savara, cilë është në Prishtinë, I njefë personalisht, I njefë edhe trajnerin Kuka, I njefë edhe sportistët dhe kanë dhenë disa lojë donacioneve në Prishtinë, edhe nga njëherë e theme edhe si shaka, sepse ne fundimohemi nga Japonia ndërsa po I marim medalit, por në fund funditës edhe këta e kanë për knajsi, sepse mos harrojmë gjudo është sport këmptari Japonisë dhe të arrisht të korrësh sukses një Kosovë, është larkë Japonisë, do t'jo vimire edhe Japonisëve. Arbër, kemi pa që më shumë se 10 vite, apo më shumë se 20 vite, një bashkëpunim të thellë mes Japonisë e Kosovës, qka është kultura që I mban këtë lidhje, cila është kultura, cila është e përbashta mes këture dy popojve? Ashtu se e thatin e së ambasada këto është hapër në vitin 2010, Japonia është një nga shtetet e para që ka njërë shpallin pavarësisë Kosovës, edhe përse me ne geografikisht, në base mund t'jemi largë edhe jemi geografikisht largë, por kemi shumë të përbashta, kemi më shumë të përbashta se sa që mund t'a mendojmë, edhe një pjesë tyre unë jam dëshmitar pasi kam ardhur në Tokio. Disa që nga ato të përbashta, ose do t'i përmendi Japonia edhe pse një vend I zhvilluar edhe një vend që nga jashtë mund të njive si high-tech, teknologi, zhvilluar, por në bësh në familje janë bukur tradicionale edhe vlerat familjare, ashtu sikur se edhe në Kosovë janë kryesore. Mosha këto ka shumë rëndësi, është... Pastaj edhe ambientet familjare, paka shumë I kemi në gjashme. Japonezët ashtu si kurse dhe ne nuk hynë me këpucës asë njëherë në shtëpi. Kanë respektun për mikun, për mesafirin, për të afërmin. Janë në gjashmëri të shumë anshme dhe cilë në bashkojnë edhe pa e ditur. Mirë, Arbër, falënderoj shumë që ndove me neve gjithë këto rrëfime nga Japonia.
Lutem, faleminderit shumë për mundësinë dhe ju përshëndes. Atëherë shpresojmë që të jetë një bashkëpunim edhe më i thellë mes këtyre dy popujve, me kaq që përfundojmë edhe këtë intervistë të sotme.